Përshëndetje, përshëndetje të shtrenjtët e mi, mirë se erdhët në Golden True Tarot, ju uroj të gjithëve një muaj sa më të mbarë. Dhe tani, le të fillojmë me parashikimin e muajit shkurt për shenjën e demit. Dema, në javën e parë të shkurtit, shikoj një situatë tensionuar me dikë me një person në rrethin tuaj shoqëror ose familjar, ndoshta edhe në punë për disa, që ka energjit fort ajri, mund të ketë shenjën ashendente ose shenjën e diellit në binjak, në peshore ose në ujor. Ky person është goxha i nxituar në mënyrën e komunikimit, sidomos mund të jetë edhe pak agresiv si natyrë. Bëni kujdes në mënyrën se si silleni që situata mos të tensionohet. Përpiquni të jeni ju vetë sa më të përmbajtur, sa më me këmbë në tokë, sa më racional për ta kaluar si sfidë ose si periudhë. Ndërkohë, juve do duhet të tregoheni shumë të kujdesshëm, shumë të matur, dhe ndoshta edhe të pyesni më shumë, ndoshta edhe të interesoheni më shumë, ndoshta edhe të shikoni për opsionet të tjera. Personat që kanë një çështje dokumentacioni, anë ligjore, që po presin të marrin përgjigje, mund t'ju dalin një pengesë ose mund të vonohen si procedura. Prandaj do duhet të tregoheni edhe vetë shkathët, merrni më shumë informacion, të pyesni si mund ta përshpejtoni situatën, çfarë ju duhet për të plotësuar, nëse ju duhet një formular tjetër apo duhet të ndryshoni diçka, pyesni, merrni informacion, tregoni vetë aktiv që ta zgjidhni situatën, sepse nuk do zgjidhet nëse nuk do të jeni ju ata që do të merrni hapat e nevojshëm. Ndërkohë, në javën e dytë shikoj që një periudhë monotonie, mërzie që keni pasur, do arrini ta kaloni dhe do ndiheni më të qetë, do keni diçka pozitive në jetën tuaj që do t'ju motivoj, dhe për beqarët sidomos, beqarët e shenjës së demit, ju shikoj mes dy personave, mes dy opsioneve. Në njërën anë keni dikë që ka shenjën e ajrit, pra që mund të jetë binjak, peshore ose ujor, në anën tjetër keni një person që ka shenjën e ujit, mund të ketë ashendenten ose diellin në gafore, në akrep ose në peshk. Të dy këto persona, pavarësisht se keni një tërheqje fizike dhe mund të jeni në një fazë që kontaktoni, sepse dhe nga orankulli i dashurisë, mesazhi është communication, texting, phone calls, online, pra telefonata, mesazhe, komunikim online, e shikoj si dy persona që do të njihni nëpërmjet internetit. Megjithatë, të dy personat nuk kanë qëllime ose nuk janë persona të përshtatshëm për të ndërtuar diçka afatgjatë. Nëse plani dhe synimi juaj është për të pasur një lidhje, për të investuar në diçka që ja vlen ose për të investuar në një raport që mundet të kalojë në diçka serioze, në një lidhje, në fejes apo në martesë, atëherë këto dy persona nuk janë opsione të duhura për ju. Nëse doni thjesht argëtoni për të shtyrë kohën, se ju shikoj më tepër është një formë, keni qenë të mërzitur, beqarët në një situatë monotonie, mund t'jeni ndjerë edhe pak të izoluar, sepse një pjesë e shoqërisë tuaj janë të martuar apo kanë familjet e tyre, edhe rrethi sa vjen edhe ngushtohet, nuk keni edhe shumë persona me cilët të dilni, të krijoni raporte shoqërore, ju duket sikur duke biseduar online, duke shpenzuar kohën, është një formë edhe argëtimi, është një formë për të ndryshuar rrjedhën monotonin, atëherë okay, do të jetë një fokus i madh në javën e parë dhe në javën e tretë të shkurtit. Ndoshta edhe periudha e Shën Valentinit ju bën pak që të jeni më nostalgjike, të keni nevojë edhe për të komunikuar me dikë apo për të dhënë atë iluzionin e dashurisë edhe të romancës, sepse këto lloj situatash, të lloj raportash mund të mbeten thjesht në një biseda si përfaqësore që mund të jenë intensive për një javë, dy, pastaj mund të shuhet. Shikoj si diçka që nuk do ketë jetëgjatësi, sepse të dy personat nuk kanë synime për të ndërtuar diçka afatgjatë, pra janë në këtë website, janë online pikërisht për një arsye të caktuar. Këtë shikoj, varet nga çfarë kërkon secili nga ju, por nuk është diçka që ja vjen për të investuar shumë kohë. Do thoja, më mirë ktheheni këtë fokus te vetja në javën e dytë, në gjëra që ju i bëni për të ndier vetë më mirë, për të përgatitur më mirë, për të punuar me anët e financave apo që të jeni vetë më të pavarur, edhe që atë kënaqësinë, atë dopaminën pak që mund ta merrni nga këto biseda apo nga këto komplimenta ta keni
tek vetja juaj, duke u marrë me aktivitet fizik, duke bërë diçka që ju ndikon pozitivisht edhe tek shëndeti fizik po edhe mendor. Kjo është një mënyrë më e mirë për ta menaxhuar kohën. Megjithatë do të jetë zgjedhja e secilit për pjesën e beqarëve shikoj këtë, ndërsa për personat e tjerë mund të gjendeni edhe në një trekëndë shoqëror ku ka persona të cilët flasin, mund nëse e shikoni veten në një situatë ku takoheni me personin A, ju flet për personin C, personi C ju flet për A-n. Pastaj këto të dy dijeni që këto të dy po flasin edhe për ju kur nuk janë me ju. Arrini të kuptoni këtë pjesën e trekëndshit që mund të krijohet nëse një person në shoqërinë tuaj ka tendencën që sa herë që takohet me ju flet për dikë tjetër. Dijeni që të njëjtën gjë do të bëjë edhe me ato persona dhe prap vazhdon të mbaj raporte shoqërore, prap vazhdon të shoqërohet edhe të ketë kontakte me këto persona sikur s'ka ndodhur asnjë gjë, do të thotë që të njëjtën situatë, të njëjtën sjellje e bën edhe ndaj jush në momentin që është me ata flet për ju. Prandaj bëni kujdes me kënd dani biseda, të dhënat tuaja, gjëra që janë personale. Në këtë periudhë do të jetë mirë nëse nuk e keni këtë siguri tek persona të tjerë, ndonjëherë është më mirë të qëndrosh vetëm, edhe të bësh gjëra që janë për të mirën tënde dhe që do të ndikojnë pozitivisht në afatgjatë, sesa të dalësh nga ajo monotonia, nga rutina, duke biseduar me persona që nuk sjellin një vlerë të vërtetë në jetën tënde dhe në të ardhmen tënde. E them këtë sepse shoh një sens egoizmi në javën e tretë nga ky person që ka energjinë e kupave, një njeri i cili e shikon veten në shumë drejtime, shikon veten si një viktimë dhe kjo është edhe një formë tjetër për të dalluar që personat që keni afër nuk janë njerëz që marrin përgjegjësi mbi vete. Kur dëgjon dikë që gjithmonë ankohet dhe gjithmonë faji është i dikujt tjetër dhe ato janë gjithmonë në pozicionin e viktimës, kjo është një big red flag, një diçka që tregon se personi nuk merr asnjë lloj accountability për sjelljen edhe veprimet e tij, që do thotë mbarësh përgjegjësi për gjërat e tua në gjithmonë në një raport, çfarëdo lloj raporti, qoftë shoqëror apo dashuror apo çfarëdo lloj raporti apo profesional, gjithmonë ka dy anë të medaljes, ka dy situata që janë krijuar që të ndodhë diçka. E nëse nuk ka asnjë lloj vlerësimi nga ana e personit tjetër që po edhe unë kisha gabimet e mia, apo edhe unë mund kisha bërë këtë gjë ndryshe, nëse nuk dëgjoni fjalë të tilla, është mirë që të largoheni nga ky person, sepse mund të krijohet një situatë ngjashme, prap do t'ju bëj juve fajtore, vetë do dal si viktim në këtë mes. Kjo është ndjesia që po m'japin letrat, sidomos java e tretë e shkurtit. Okay? Plus kemi edhe nga orankulli, kemi mesajin snake, gjarpri. Okay, pra në njëherë këto persona janë shumë të aftë që të flasin, edhe ky person sidomos që ka energjinë e ujit, që mund tjetë akrep, gafore ose peshk, ka këtë inteligjencën emocionale dhe për t'ju treguar saktësisht atë çfarë, ose për t'ju thënë saktësisht ato gjëra që ju doni t'i dëgjoni. Di t'ju manipuloj, di t'ju tërheqin mbas vetes, dita krijoj situatën, ta bëj situatën aq komforte sa ju të hapeni, të tregoni nga vetja juaj, të përfshiheni, të keni dhe një tërheqje të fortë fizike, në një lloj gati hipnotizmi në momentin që jeni me këtë person dhe më pas atë informacion mund ta shfrytëzoj për interesat e veta. Bëni kujdes, disa nga ju mund të kenë një gjarpër dikë në rrethin tuaj që është i pavesë, mund të gënjej apo është një person që duhet të ruani, mund të keni, ndoshta mund të ndikoj për diçka jo të mirë, diçka jo pozitive, qoftë tash e theme, qoftë gjëra që mund të jenë edhe më të mëdha për disa persona, prandaj bëni kujdes. Kurse në javën e fundit shikoj disa plane afatgjata, sidomos personat që duan të udhtojnë, mund t'ju anullojnë për arsye edhe të jashtme, për gjëra që nuk kanë të bëjnë shumë me ju, mund të jetë situata e tillë, nuk keni mundësi të siguroni leje në punë, duhet ta shtyni për një kohë të mëvonshme, ndoshta financat nuk janë të mjaftueshme, ndoshta mund të ndodhë diçka në aspektin ekonomike dhe politik të vendit që nuk është koha e përshtatshme për të udhëtuar. Pra faktorët janë të ndryshëm, për planet ju shikoj në një fazë pezull,
ku prisni që disa gjëra të stabilizohen përpara se të vendosni, përpara se të merrni disa iniciativa dema. Personat të cilët kanë filluar një marrëdhënie apo duan të fillojnë një marrëdhënie në distancë, sepse shikoj që njëri nga këto dy persona mund të jetë në distancë apo ndoshta filloni flisni edhe me dikë tjetër deri në fund, ka një largësi mes jush, duhet që gjërat i keni të qarta që në fillim pse po investoni në këtë marrëdhënie afatgjatë. Marrëdhëniet afatgjata, nëse nuk ka një plan që njëri nga të dy partnerët apo njëra nga palët do të vazhdoj, do të kaloj, do të transferohet tek vendi i personit tjetër, nuk ka kuptim pse duhet të jepni kohën tuaj në diçka, sidomos kur distanca është ajo që madhe sa nuk takoheni dot më shumë se ndoshta një herë në vit. Okej, okay? Menaxhoni kohën tuaj dhe çfarë është më e mira në fund, çfarë është gjëja më produktive për ju dema. Që mos lejoni edhe të ndikoheni shumë nga frikrat e jashtme, nga çfarë shikojnë të tjerët, nga çfarë trysnie mund të merrni nga të tjerët, ecni shumë edhe me intuitën tuaj. Në këtë mes me intuitën edhe tregoni praktik, bëni pyetjet e nevojshme, mos keni frikë të pyesni, mos keni frikë që të sqaroni disa gjëra që në fillim, të vendosni disa pika mbi i që në fillim, sepse gjitha kjo do të jetë shumë mirë në disa raste, ndoshta edhe të zhgënjehesh në hapat e parë fare, se sa të ndërtosh diçka dhe të zhgënjehesh më vonë. Kjo do të jetë një mënyrë më e mirë për të ruajtur integritetin tuaj, për të ruajtur edhe informacionin, gjërat që janë personale tuaja. Shikoj si diçka më pozitive. Po java e fundit do të jetë një javë ku disa gjëra që kanë të bëjnë me të ardhmen, shikoj që do të mbeten pezull, sidomos për personat që duan edhe të investojnë, janë në një fazë që ndoshta po mendoni të blej një pronë apo të bëj diçka, të largohem, nëse disa dema që duan të shkëputen, duan të udhtojnë apo duan edhe të emigrojnë, e shikoj që mund të ndryshojnë mendim për shkaqe të ndryshme, ndoshta për arsye familjare, ndoshta për arsye të tjera, mendoni që nuk është e përshtatshme apo dhe ekonomia në vendin ku po mendoni, po planifikoni të shkonit nuk është mjaftueshme, nuk ja vlen mjaftueshëm që të shkëputeni. Faktorët mund të jenë të ndryshëm për persona të ndryshëm, po ju shikoj më tepër në pritje, duke parë se si gjëra do të zhvillohen dhe pastaj për të marrë hapat e mëtejshëm. Dhe ajo çka është më e rëndësishme për beqarët, ndërmjet këtyre dy personave, asnjëri nga të dy, ose asnjëra nga të dy në varësi të gjinia varet edhe nga gjinia e personit sigurisht që shikon videon. Por asnjëri nga këto dy opsione nuk do të jetë opsioni ideal për ju. Të dy do thoni as ky person, as ky personin tjetër, po do shikoj se çfarë do ndodh në të ardhmen, sepse asnjëri s'po ma mbush mendjen 100% le të themi. Kjo është gjithçka që shikoj për ju dema për 2023-in. Ju falenderoj shumë që më ndoqët. Nëse nuk jeni abonuar akoma, ju lutem klikoni dhe butoni subscribe. Abonohuni, më ndihmoni vërtet shumë që vazhdoj të përgatis këto video për ju. Ju falenderoj, ju uroj gjithë të mirat. Nëse jeni të interesuar për një lexim personal, ju lutem rezervoni tek website-i im në www.goldentruthtarot.com. Faleminderit. Mirëpafshim.